Përshëndetje, të nderuar shikues, dhe mirë se vini në edicionin informativ të orës 14 këtu në Blu Televizion. Do ta hapim edicionin me një kronikë. Një aksident me pasojë tre të vdekur ka ndodhur mbrëmjen e së dielës në afërsi të fshatit Drashovicë, ku u përplas një mjet tip Benz me një mjet tip Ford. Përplasja e fuqishme shkaktoi dëmtime të rënda në të dy automjetet. Sot në vendngjarje pamjet janë të trishta. Pjesët e automjeteve kanë fluturuar disa metra larg, ndërsa dallohen shenja nafte dhe frenimi në rrugë. Një aksident i rëndë rrugor është regjistruar në aksin rrugor Vlorë-Kot në rrugën e lumit të Vlorës. Dy automjete janë përplasur me njëra tjetrën, një automjet tip Benz dhe një automjet tip Ford. Nga informacionet e para mësohet se nga aksidenti pasojat kanë qenë shumë të rënda, ndërsa dy persona kanë humbur jetën dhe një tjetër ka mbërritur në spital në gjendje shumë të rëndë shëndetësore. Sipas informacioneve nga policia, përplasja e dy mjeteve ka qenë shumë e fortë, ndërkohë që kanë nisur dhe hetimet nga uniformat blu, të cilët kanë bllokuar edhe këtë aks rrugor për të zbardhur dhe për të vërtetuar shkaqet e vërteta të këtij aksidenti. Një aksident me pasojë tre të vdekur ka ndodhur mbrëmjen e së dielës në afërsi të fshatit Drashovicë të Vlorës. Në aksident janë përfshirë një mjet tip Benz me drejtues Adi Alushaj, rreth 30 vjeç, dhe një mjet tip Ford me drejtues Esat Brahimaj. Ngjarja e rëndë ndodhi përgjatë rrugës së lumit të Vlorës, një aks i frekuentuar nga drejtuesit e mjeteve, ku dy automjete janë përplasur kokë më kokë. Përplasja ka qenë e fuqishme, duke shkaktuar dëmtime të rënda në të dy automjetet, të cilat u shkatërruan pothuajse plotësisht në pjesën ballore. Si pasojë e goditjes, dy drejtuesit e mjeteve Adi Alushaj rreth 30 vjeç dhe Esat Brahimaj rreth 40 vjeç kanë humbur jetën në vendngjarje. Ndërkohë, pasagjeri në një prej automjeteve, Andrea Begaj, në gjendje kritike është transportuar me urgjencë drejt spitalit, ku dhe ka ndërruar jetë, vetëm pak orë më pas, pasi nuk ka arritur t'u mbijetojë plagëve të marra. Sipas informacioneve të para, dyshohet se mjeti tip Ford ka qenë i pozicionuar gabim në mes të rrugës, duke krijuar rrezik të menjëhershëm për qarkullimin. Ndërkohë që edhe automjeti tip Benz dyshohet se ka qenë me shpejtësi mbi normat e lejuara. Kombinimi i pozicionimit të gabuar në rrugë dhe tejkalimit të shpejtësisë dyshohet të ketë qenë faktor vendimtar në përplasjen fatale. Disa orë pas aksidentit, në të cilën humbën jetën tre persona, Blu TV është rikthyer sërish në vendin e ngjarjes. Prej aksidentit në aksin Vlorë-Kot dhe përgjatë kësaj të hëne shenjat janë tepër të dallueshme. Blu Televizion është kthyer sërish të mëngjesin e kësaj të hëne në vendin ku ndodhi edhe aksidenti tragjik ku humbën jetën tre persona. Siç mund ta ndiqni edhe nga pamjet pas shpinës time, vetëm disa orë pas këtij aksidenti shenjat janë ende të freskëta. Pjesë automjetesh të shpërndara kudo, por gjithashtu edhe shenja të frenimit të fortë, i cili më pas solli edhe aksidentin tragjik pranë fshatit Drashovicë në aksin Vlorë-Kot. Kështu, targa e mjetit Benz ka përfunduar në anën tjetër të trafikndarjes, si dhe pjesë nga automjeti Ford. Ndërkohë, në segmentin rrugor, aty ku rruga ka marrë në një pjesë të saj ngjyrën e zezë, janë shenjat e vajit dhe nafta të dalë nga mjeti Benz, si dhe shenjat e frenimit të fortë, të mjetit Ford që janë ende në rrugë. Ky aksident i rëndë rikthen edhe një herë vëmendjen te siguria në rrugët kombëtare, sidomos në segmentet jashtë zonave urbane, ku mungesa e ndriçimit, sinjalistika e pamjaftueshme dhe shpejtësia e lartë, bëhen faktorë të rrezikshëm për drejtuesit e mjeteve. Policia e Vlorës ka ndërmarrë një sërë kontrollesh të zgjeruara në hyrje të qytetit në kuadër të masave për garantimin e rendit dhe sigurisë publike. Operacioni në bashkëpunim me Forcat e Ndërhyrjes së Shpejtë dhe Policinë Rrugore duke u shtrirë në disa akse kryesore hyrëse dhe dalëse të Vlorës, ku qarkullimi i mjeteve është i lartë. Kontrolle të shtuara në hyrje të Vlorës, në fokus dhe personat me precedentë penalë. Policia e Vlorës ka ndërmarrë një sërë kontrollesh të zgjeruara në hyrje të qytetit në kuadër të masave për garantimin e rendit dhe sigurisë publike. Operacioni është zhvilluar në bashkëpunim me Forcat e Ndërhyrjes së Shpejtë dhe Policinë Rrugore, duke u shtrirë në disa prej akseve kryesore hyrëse të qytetit të Vlorës, ku qarkullimi i mjeteve është më i lartë. Gjatë mbrëmjes së dielës, kontrollet janë përqendruar jo vetëm tek verifikimi rutinë i mjeteve dhe dokumentacionit, por edhe tek identifikimi dhe kontrolli i personave me precedentë penalë. Burime nga policia bëjnë me dije se këta individë janë verifikuar me prioritet në kuadër të parandalimit të veprimtarive kriminale dhe rritjes së sigurisë në territor. Në kuadër të këtij aksioni, dhjetëra automjete janë ndaluar dhe janë kontrolluar në mënyrë të imtësishme, si për dokumentacionin përkatës, ashtu edhe për përmbajtjen e tyre. Efektivët kanë ushtruar kontrolle fizike ndaj personave që udhëtonin në automjete, duke synuar zbulimin e sendeve të jashtëligjshme, si armë, lëndë narkotike dhe objekte të tjera të ndaluara me ligj. Një vëmendje e shtuar i është kushtuar mjeteve të reja dhe individëve që konsiderohen me rrezikshmëri të lartë, me qëllim evidentimin e çdo aktiviteti të dyshimtë. Sipas burimeve nga policia, kontrollet janë zhvilluar në mënyrë të befasishme dhe dinamike për të shmangur çdo tentativë për t'iu shmangur verifikimeve nga ana e subjekteve të përfshira në veprimtari të paligjshme. Gjatë kontrolleve janë konstatuar dhe disa shkelje të Kodit Rrugor, për të cilat janë vendosur masa administrative në formën e gjobave ndaj drejtuesve të mjeteve që nuk kanë respektuar rregullat e qarkullimit. Policia bën me dije se këto masa janë pjesë e një qasje të integruar që synon jo vetëm goditjen e paligjshmërisë, por edhe rritjen e ndërgjegjësimit të qytetarëve për respektimin e ligjit. Prej më shumë se 3 muaj ka nisur në fshatin Bodicë puna për ndërtimin e urës së re. Projekti në vlerën rreth 95 milion lek është realizuar në vetëm 70% të tij, ndërsa ka mbetur vetëm disa ditë nga afati i përfundimit të tyre, punimet për ndërtimin e urës vazhdojnë me ritme të ulëta. Në fshatin Vodicë të bashkisë së Selenicës ka nisur më tepër se 3 muaj më parë puna për ndërtimin e urës së re të këtij fshati, një projekt i cili ka vlerën e rreth 95 milion lekëve pa TVSH. Afati i realizimit të punimeve është 4 muaj, me sipërmarrës shoqërinë Eurotema AP100 SHPK, por punimet për ndërtimin e urës së Vodicës vazhdojnë me ritme tepër minimale, megjithëse kanë mbetur vetëm disa ditë nga përfundimi i afatit zyrtar Për realizimin e këtij projekti, në zonë ka shumë punë për t'u bërë ende. Punimet për ndërtimin e urës të Vodicës po vijojnë me ritme shumë të ulëta. Afati është drejt përfundimit, ndërsa në terren ka akoma shumë punë për të bërë. Siç mund ta ndiqni dhe nga pamjet, këtë të hënë, firma ka zgjedhur ta bëjë pushim. Kjo e hënë megjithëse një ditë pushimi zyrtar, duke marrë parasysh faktin se afati po kalon, duhet të ishte një ditë pune për firmën, e cila ka marrë përsipër punimet, por po ndodh krejt e kundërta, kur kjo firma sot nuk po punon. Në kantierin e ndërtimit është realizuar ndërtimi i vetëm gjysmës së bazamentit mbajtës të urës së Vodicës dhe vetëm kaq. Makineritë qëndrojnë të fikura, ku sipas informacioneve rreth 70% e këtij projekti mbetet ende për t'u realizuar. Sipas parashikimeve, nëse vazhdon me këto ritme, ky projekt rrezikon të shkojë më tepër se dyfishi i këtij afati. Nga ana tjetër, banorët e Vodicës vazhdojnë të kalojnë në një urë e cila rrezikon shembjen nga momenti në moment. Grabitja e kapakëve të shtyllave të ndriçimit në shëtitoren e Orikumit ka rritur ndjeshëm rrezikun për banorët dhe turistët. Shqetësimi ngrihet edhe nga vetë banorët e zonës, sipas të cilëve kjo situatë vazhdon prej kohësh dhe askush nuk mendon për zëvendësimin e tyre. Grabitja e kapakëve të shtyllave të ndriçimit në shëtitoren e Orikumit ka rritur ndjeshëm rrezikun për banorët dhe turistët. Shqetësimi ngrihet edhe nga vetë banorët e zonës, të cilët shprehen se kjo situatë vijon prej kohësh dhe se nuk është marrë asnjë masë për zëvendësimin e tyre. Më të rrezikuar mbeten padyshim fëmijët, pasi telat e energjisë elektrike janë të ekspozuar duke përbërë rrezik serioz jo vetëm për ta, por edhe për çdo qytetar që e frekuenton këtë zonë. Sipas banorëve, kapakët janë vjedhur nga persona që i shesin për skrap, duke rritur kështu nivelin e rrezikshmërisë. Janë të hapura, me tela korrenti jashtë, mund të përbëjnë rrezik për gjithë qytetarët, për fëmijët, për këdo. Po, bëjnë, bëjnë rrezik. Po që Ka frikë, e di frikën tjetri. E nuk ka të fatuar të atije. Duhen marrë masa gjithsesi. Patjetër, e po atë punë e kanë bërë këta që merren me skrapin, që mbledhin hekurishte. Gjeti kapak të lira, e klape, hoqe, mori iku. Telat e elektrikut Po, po të jenë, po të jenë, të elektrikut të rrezikshme janë, po të, po të jenë hapur, po nuk e di s'e kam vënë re. Kryesisht për fëmijët, po për të gjithë po ata. Po për të gjithë më, po të jenë fijet e elektrikut të hapur, rrezik ka, po nuk unë nuk e kam vënë re. Duhet bërë, duhet ndërhyrë sa më shpejt. Patjetër, patjetër, nëse ka fije të tilla, patjetër. Shumë të rrezikshme ato pasazhi. Janë dhe rrezik për fëmijë, sidomos për të moshuarit edhe e dinë që më ashtu. Aty kalojnë, sidomos në behar kalojnë shumë njerëz. Bëjnë xhiro edhe janë të rrezikshme shumë ato. Jo ato, po ka dhe shumë gjëra të tjera që s've njeri dorë, absolutisht. Shumë të rrezikshme për mua. Ose, ose nuk janë fare, po, po thuaj se janë të rrezikshme, kuptohet. Për fëmijët mbi të gjitha sepse ne të rriturit ndoshta e dimë. Po, po mirë, po ne po, po, për fëmijët, fëmijët i ngjiten edhe shtyllës se nuk dinë, e kupton, po janë adoleshentë të vegjël, 12 vjeç, 10 vjeç, edhe e dinë se ngjiten në pemë, edhe ngjiten përsëri këtu. Këto në fakt nuk janë të mira, janë të rrezikshme. Dhe duhen rregulluar. Situata mbetet shqetësuese ndërsa banorët kërkojnë ndërhyrjen e institucioneve për zvendësimin e kapakëve dhe parandalimin e problematikave që mund të krijohen në shëtitore. Ata shprehen se ndihen të rrezikuar ndërsa theksojnë se shtyllat e ndriçimit janë vendosur nga njësia administrative e cila duhet të marrë masa për zgjidhjen e kësaj problematike. Rënia e lindshmërisë nga viti në vit, apo edhe kurorëzimet e reja martesore të cilat kanë pësuar ulje kanë nxjerrë në pah një fenomen që po merr zgjerim. Duket se një sërë arsyesh të rinjtë janë të prirur drejt moskrijimit të familjes, ndërsa sipas Instat, Vlora është qyteti me lindshmëri në ulje. Rënia e lindshmërisë nga viti në vit apo dhe kurorëzimet e reja martesore të cilat kanë pësuar ulje kanë nxjerrë në pah një fenomen i cili po merr zgjerim. Të rinjtë janë të prirur drejt moskrijimit të familjes për shkak të një sërë arsyesh. Qytetarët e Vlorës mendojnë se arsyeja kryesore është ajo ekonomike, duke i bërë ata që të ndjejnë pasiguri dhe frikë për plotësimin e të gjitha nevojave familjare apo dhe të fëmijëve. Qytetarët thonë se edhe përgjatë sistemit komunist nuk kishte ekonomi të mirë, por sot, në ndryshim nga atëherë, ka ndryshuar dhe mentaliteti, teksa të rinjtë mendojnë më shumë për vete, karrierën apo aventurën. Sigurisht që sipas qytetarëve, ndikon dhe mungesa e seriozitetit apo fakti që po rritet një brez, i cili nuk është mësuar me sakrificën. Baza ekonomike. S'kanë s'kanë bazë ekonomike, s'kanë të ardhme, S'krijojnë dot familje. Ka shumë faktorë të tjerë që s'mund t'i përmend unë, por thelbi kryesor është baza ekonomike. Disi, por primare është ekonomia, sepse ai s'ka ekonomi, s'e ndërton dot familjen pa ekonomi. Edhe ju s'kishit ekonomi, ama fëmijë kishit boll. Fëmijë kishim boll, por atëherë ishte fëmija martohesh në 20 vjeç. Kupton edhe krijohej familja me me fukarallëk të madh. Tani nuk është më ai sistem. S'është brezi i sakrificës ndoshta. Eh, dhe këtë mund ta themi, kupton, por e rëndësishme është ekonomia. Po besoj nga ajo që nuk kanë papunësia, nuk ju janë krijuar kushtet. Po edhe ka lidhje, po edhe ka lidhje, po që edhe duhet punoj, po plot ka. Po është e Po çfarë ekonomie kishim ne ahere? Nashti ka më shumë ekonomi në kohën ashti që e ka marrë Edi Rama plot ka punë. Po ndoshta edhe për vazhdu shkollën për t'u krijohen kushtet. Frikë kanë të keqen nëna se ashtu ndodhën problemet. Marrëdhëniet djem, vajza e vajza djem. Ndodhën Anapoda. Kanë ndryshuar mendimet, mentaliteti. Nuk di çfarë them, unë i kam tre vajza, dy djem i kam të kompletuar. Dhe s'kam pat probleme të kësaj natyre. Por që një arsye e kanë. U ka humb besimi, janë shumë, shumë arsye që ekonomia po, ajo ndikon shumë. Mendje kokës, asnjë gjë tjetër, po pate mendjen i kanë gjitha. Të rinjtë e sotëm kanë frikë të krijojnë familje, Siç kam edhe unë djalin 33 vjeç, me arsim të lartë, pa punë, ka punuar para 8 vjetësh, 4 muaj, Lubonjë, edhe si do krijojë familje ai. Djali është i përgjegjshëm, i aftë, i saktë, për punë. Kohët ndryshojnë. Unë jam martuar për shembull 28 vjeç. Mësues unë, mësuese gruaja, kaluam një jetë të tërë, deri më sot, tri vajza dhe një djalë, vajzat dy i kam në Tiranë, shiko, atëherë, studionim ne, me vullnet, me dëshirë, për të arritur rezultate sa më të larta dhe atëherë puna ishte edhe e garantuar. Sot, Nuk ka seriozitet, s'ka mundësi ai të krijojë familje, se është pa punë. Çiftet e rinj, të cilët kurorëzohen në martesë sipas edhe Instat në të dhënat zyrtare që shpalosen përditë, janë në ulje nga viti në vit, 2 deri në 5%, ku dhe numri i divorceve është më i lartë çdo vit. Nga ana tjetër, Instat konfirmon dhe faktin që lindshmëria është në ulje në qytetet kryesore, ku përfshihen Tirana, Durrësi e ndjekur nga Vlora. Ndërsa afrohemi drejt verës 2026, shumë turistë po kërkojnë destinacione pushimesh që ofrojnë përvoja të paharrueshme, por dhe miqësore për portofolin shkruhet në revistën argjentinase të udhëtimit InTripper, ku sipas saj vendi konsiderohet si më ekonomik për pushimet e verës është Shqipëria. Ndërsa afrohemi drejt verës së 2026-ës, shumë turistë po kërkojnë destinacione pushimesh që jo vetëm ofrojnë përvoja të paharrueshme, por janë miqësore me portofolin, kështu shkruhet në një artikull të botuar në revistën argjentinase të udhëtimit InTripper. Në këtë kuadër, një destinacion ka dalë mbi të tjerët duke premtuar diell, kulturë dhe aventurë, pa qenë e nevojshme për të shpenzuar shumë. Pse duhet të zgjidhni një destinacion ekonomik? Zgjedhja e një destinacioni të përballueshëm nuk do të thotë sakrifikim i përvojave. Në fakt, shumë herë këto vende ofrojnë autenticitet dhe sharm që destinacionet më të frekuentuara dhe më të shtrenjta nuk e kanë. Duke zgjedhur një destinacion ekonomik është e mundur të eksploroni më shumë falë kostove të ulëta të aktiviteteve dhe akomodimit. Për më tepër, duke zgjedhur rajone më pak të njohura, mbështesni ekonomitë lokale që varen nga turizmi për të zhvilluar dhe përparuar. Destinacioni i verës 2026, vendi që konsiderohet si më ekonomik për pushimet e verës, është Shqipëria. Çfarë e bën Shqipërinë kaq speciale? Shqipëria është shpesh e lënë pas dore për shkak të fqinjëve më të njohur si Greqia dhe Kroacia, po shfaqet si destinacioni perfekt për turistët që duan të eksplorojnë Europën në një mënyrë më autentike dhe me kosto shumë të ulët. Shqipëria ka një vijë bregdetare, Vende si Ksamili dhe Dhërmiu ofrojnë ujëra të kristalta dhe rërë të artë pa turmat që mbushin destinacionet e tjera mesdhetare. Ndërkohë, Shqipëria ka gastronominë që kënaq shijen. Kuzhina shqiptare është një kënaqësi për shqisat, duke kombinuar ndikimet mesdhetare dhe ballkanike. Sipas revistës, vizita në Shqipëri nuk është vetëm një vendim i zgjuar ekonomikisht, por një mundësi për të zbuluar një destinacion në gjendjen e tij më të pastër dhe të paprekur. Me mrekullitë e saj natyrore, pasurinë kulturore dhe mikpritjen e ngrohtë, Shqipëria është destinacion ideal për pushime të paharrueshme dhe të përballueshme në 2026-ën. Flamurtari në basketboll për femra vazhdon formën e shkëlqyer duke konsoliduar vendin e parë në renditje pas një fitoreje bindëse ndaj Partizanit. Ekipi vlonjat triumfoi të dielën në Vlorë me rezultatin e thellë 87-64, në një ndeshje ku dominoi plotësisht nga fillimi deri në fund. Flamurtari në basketboll vazhdon formën e shkëlqyer duke konsoliduar vendin e parë në renditje pas një fitoreje bindëse ndaj Partizanit. Ekipi vlonjat triumfoi të dielën në Vlorë me rezultatin e thellë 87-64 në një ndeshje ku dominoi plotësisht nga fillimi deri në fund. Që në çerekun e parë, Flamurtari tregoi epërsi në lojë, duke vendosur ritmin dhe kontrolluar çdo aspekt të sfidës. Me një mbrojtje të fortë dhe organizim të mirë në sulm, vlonjatët arritën të krijojnë diferencë të konsiderueshme në pikë, duke mos i dhënë asnjë moment mundësi Partizanit për t'u rikthyer në lojë. Partizani një nga rivalët kryesorë për titull këtë sezon, u përpoq të reagojë, por nuk arriti të përballojë intensitetin dhe saktësinë e Flamurtarit. Diferenca në cilësi dhe përgatitje u reflektua qartë në parket, ndërsa vendasit vazhduan të thellonin rezultatin deri në fund të 40 minutave. Me këtë fitore Flamurtari konfirmon jo vetëm vendin e parë në renditje, por edhe statusin si skuadra për të mundur këtë sezon. Vlonjatët vijojnë të jenë të pathyeshëm, duke mos njohur ende asnjë humbje e duke dhënë sinjale të forta për pretendimet e tyre për titullin kampion. Oriku pëson një humbje zhgënjyese përballë Partizanit B në një ndeshje të luftuar, duke bërë edhe më të vështirë garën për ngritje në kategorinë e parë. Kjo disfatë e Orikumit tashmë vetëm dy pikë larg vendit të dytë, ndërkohë që kanë mbetur edhe dy javë të tjera për të luajtur, gjithçka mbetet ende e hapur deri në fund. Oriku pëson një humbje zhgënjyese përballë Partizanit B në një ndeshje shumë të luftuar duke e bërë edhe më të fortë garën për ngjitjen në kategorinë e parë. Kjo disfatë e lë Orikun tashmë dy pikë nga vendi i dytë, ndërkohë që kanë mbetur dhe dy javë për të luajtur dhe gjithçka mbetet e hapur deri në fund. Skuadra e Orikut humbi një mundësi shumë të artë ditën e diel për të ruajtur distancën me ndjekësit në renditje. Ndeshja u vendos në minutat e fundit, ku miqtë arritën të shënonin golin e fitores, duke përcaktuar fatin e sfidës në mënyrën më dramatike të mundshme. Takimi u karakterizua nga një lojë e fortë dhe me intensitet të lartë, ku nuk munguan as episodet e tensionuara. Skuadra kundërshtare u ndëshkua edhe me dy kartonë të kuq, çka i dha Orikut një avantazh numerik në fushë për një pjesë të lojës. Megjithatë, pavarësisht rasteve të shumta të krijuara gjatë 90 minutave, Oriku nuk arriti të konkretizojë dhe të gjejë rrugën e rrjetës. Kur gjithçka dukej se po shkonte drejt një barazimi, në minutën e fundit Partizani B shfrytëzoi një moment të vetëm dhe realizoi golin vendimtar. Tani Oriku është i detyruar të luftojë fort në dy javët e mbetura të kampionatit për të siguruar objektivin e madh, ngjitjen në një kategori më lart. Ndeshjet e ardhshme pritet të jenë vendimtare, pasi do të përballen me rivalë të drejtpërdrejtë, duke bërë fundin e sezonit edhe më emocionues. Të nderuar shikues, kjo ishte edhe gjithçka e përgatitur për edicionin informativ këtu në Blu Televizion. Duke ju lënë takim në edicionin qendror me kolegen Viola Murati, bashkë mirupafshim.